إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله و لو كره الكافرون فصلوات الله و سلامه عليه وعلى اله وصحبه الاخيار من المهاجرين والانصار ثم اما بعد تجitha falendrimet i takojn vetem Allahut madhruar vetem Allahun e falenderoim vetem ati mbështetemi dhe vetem prej ti ndim dhe falje kërkojm Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhorohet me të drejtë përveç Allahu të madhruar. Njëherit dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alehi salatu wa është i dërguar i ti fundit të kënjërzimi, kreu misionin e ti fisnik dhe human që e kishte, në mësoj neve fen, në mësoj rrugën e drejtë që nëse i përmbahemi, kësaj rrugën nuk do të humbim asë në këtë botë, asë në botën tjetërë pa që jam shira bekimet dhe lavdatat e Allahu të Allahut qofshim për këtë pejgamber, për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjithata besimtar musliman që me besnikri e pasojnë rrugën e ti deri në ditë e në gjykimit. Të nderuar dhe të dashur vlëzër besimtar, jeta e kësaj bote është jetë shkurëtër dhe besimtari musliman mundohet me tërë potencialin, me tërë afcin dhe mundësin që e ka të shfrydzoj kohën gjatë qëndrimit të ti të shkurëtër, kalimtar njëtën e kësaj bote. Besimtari musliman, i cilë është i menqër i kujdes mundohet të shfrydzon kohën e shkurëtër maksimalisht dhe mundohet që të jetë në shërbim të kryuosit në radhë të parë e pastaj në shërbim të kryesave. Mundohet që të jetë i mirë, mundohet që të jetë i dobishëm, mundohet që të jetë i afert me shdë njerën prej kryesave dhe se cili prej nesh në një mënyrë apo tjetër, në një, një formë apo tjetër, mundohemi të jemi prej njerëzë më të mirë, edhe më të dashur të ka Allahu i madhuruar. Dhe cili është njeri ju maj dashur të këzoti prej njerëzë, pejgamberi alehi salatu o ka thamë, e habbu në ila Allah, en lin nasë. Njeri ju maj i mirë, njeri ju maj i dashur të ka Allahu, është a i cili është maj dobishmi për njerëzit. Cili pra është njeri maj mirë, a i cili është maj dobishmi maj mirë në raport me njerëzit. Dhe besimtari musliman në raport me krejt njerëzit në përgjithsi, e me muslimanët në veçan ti është i dobishmë. Ja shohin hajrin, ja shohin të mirat muslimanët gjatë jetës e ti. Dhe të gjithë ne duhet të jemi në shërbim të muslimanëve në, në radhë të parë. Të gjithë ne duhet të japim kontributin tonë nga kondi ku na veprojmë edhe nga vendi ku na jetojmë. Se cili me atë profesionalizmin e vetë. Mësuesi duhet të jetë në shërbim të komunitetit duke i mësuar fëmijët e besimtarëve në mënyrën më të mirë, në mënyrë profesionale. Ndërsa Ai tjetër që është në për institucionet publike duhet ta kryejnë në mënyrën më të mirë punën e tij dhe duhet të jetë shërbim të komunitetit të muslimanëve. Edhe hoxha në xhami, edhe prindi në shtëpi, edhe bujku në ar, edhe punëtori në fabrik mundohet ta jap më të mirën dhe të bën ato që din më të mirën mënyrën e tij profesionale. Dhe tash, cilat janë punët me të cilat ne gëzojmë zotin ton edhe i gëzojmë njerëzit. Sigurisht se ka shumë punë, por ka limë thi përshka këtë kohës edhe pandemis me të cilën po balafaqohemi, do të mundohemi të jemi sa ma të shkurëtër. Pe i salatu vë ka thonë, punët ma të dashura tek Allahu, punët ma të dashura tek Allahu azza vë janë, e para ta fusësh gëzimin në zemrën e muslimanit. Si të zgjohësh në mëngjes me bismila, mundohu me gëzu dikan prej muslimanve. Dhe kjo pyjtje duhet të i vetë vetës, se cili prej ne duhet ta apysëm vetën. Sot, kur je zgju me bismila, edhe e ke falë namazin e sabahot, kanë e ke gëzu e prej muslimanve. E ke gëzu në ratë të parë nanën edhe babën të në qyshtë më në gjesin e hershëm. E ke gëzu e gruën të ndë. E ke gëzu e fmitë e tu. E ke gëzu e vlëzrit e tu. E ke gëzu e motra tua. E ke gëzu e gjalarët e tu. E ke gëzu e halat e tua. E ke gëzu tezet e tua. E ke gëzu e Apo të afrmit, miqët edhe dashamirët. E ke gëzu këjshit e e tu. A i ke gzu nevojtarët, ata të cilët kanë nevoj për ty. A i ke gzu gjematin e gjamis. A i ke gzu dhe kalimtarët e rastit, qoftë edhe me një përshëndetje, qoftë edhe me një buzqeshje, duke i përshëndet ata. Nese këto e ke bo, dhe ja ke ndresh dikuj ditën, ja ke bo ditën e mirë, e ke disponuat dikën për e këtynë që i përmenë, dhe apo të tjerve, dje se ton dita jote është e bereqetshme dhe ton ditën ti e me shpërblime me selape prej Allahu Taala. Runa Zot, nëse dikush prej jush, nëse dikush prej besimtarve, është zhjuën me nxes nërvëz, edhe ka fut hidrimin, apo mërzin zemrën e nanës, apo babes, të babës, të gruas apo të fmive, të vlëzërë apo të motrave, e të tjireve të tjire, mos t'i përmendim me radhë, gjatë të në ditës, nëse këta njërës jënë të mërzitun, i jënë të shqetsum, i jënë të ngarkum psikikisht, ti e më katar, gjuna shqar, se ti e bo shkakt, ti e bo sebeb, më javë prishë disponimin e ditës. E di kush bo shkaktar, bo sebeb, me mërolat e ti, e me ftyrën e ti të ngrysur, e të prishur, më javë prishë edhe qefi njerëzët pa fajshëm. Ka prej muslimënve, që i në shkurt pams, e kanë reduktu e selamin, vetë me persona caktu, ma selam nuk japin I kanë morë kompetencat e Zotit i gjykojnë njerëzit në zemrat e tyre, i klasifikojnë me emra të ndryshëm. Wallahi e bojnë pe ignorancës, pe xhelit, se tre ajete kuranore me ti lexu me të zvet nuk din mirë. Mirë po çka? Filani kështu, filani ashtu, filani ashtu, filani ashtu, shkojnë gjenerat mas gjenerate. Na shtatet e sahabët, më pas çan sahabët gjallë, dhe sahabët i kishin etiketuar. Pse? Prej ignorancës, ja u prishin disponimin, e ngrisin zanën me pejshit e tyne, e ngrisin zanën me kolekt e tyne në punë, e ngrisin zanën e për institucione e kur janë të i kry punë të veta. Andaj ta kenë frikë Allahu në hu, se nuk është feja me marë kush që ishtë dënë prej neve, po këtë feja kemi trashigua me sened, me zingjirë prej pejgamberit alayhi salatu wa salam, sahabeve, pastaj tabiinve, pastaj pasuesve të tyre, pastaj imamave të mëdhej, dietarëve të mëdhej deri ditën e sotit. Edhe kështu me senet me zinxhir kjo fe do të transmetohet edhe deri në gjeneratat e ashme, deri në ditën e gjykimit. Andaj të ndërrua vlazën besimtar, pasi që pas ka njeri mundësi edhe me u shpërblitë të në ditën, E pas ka mundë edhe me morë gjëna atën ditën, po bërë në bërë që ty në njerëzë muslimantë mirë, të urtë, të dashër, të butë në raport me njënë i tjetërin, edhe i letinalen minin, Allah i përshkruan besimtarët e mirë, thotë, janë të butë, janë të kanëshëm, janë të lezetëshëm në raport me kanë, me besimtarët. Andaj, se cili prej neve, se cili prej neve i kemi vrejtje tona, Mirë po majë mirë i përineshë është taj, kur e dëgjën këshilën apo vrejtjen e përmirë sanate. Ndërsa zemër ngurt, shkurt pams, edhe i padishëm është taj, që kur i dëgjën fjallët e Allahot, apo fjallët e pejgamenës oselem, nuk i bojnë fare për shtypje. I janë ngurtsu zemërat e disave, ndërsta nuk kanë mesin tonë, ndërsta mund edhe të ketë janë ngurcu zemrat e ty në sa so që kur t'i thush ka thonë Allah, apo pejgamber a.s. apo dikush pej generatave të para të arta, nuk i bën për shtipje mësa i folë drunit, apsolutisht nuk diko atë iqë. Vetëm une, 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 vesh une i di krejtë. Vetëm Allahu është allamul gujubë, i gjithë dishmi. A i cilë e din të mësheften, edhe ato publika është vetëm Allahu. Na nuk mundemi me ditë, vetëm të më për asoj që ne ka dhonë Allah. Andaj, prej cilit bazament, prej cilit vend të nisemi, të nisemi prej host në no dhanë binas, prej mendimit të mirë për njerëzit, deri kur njerëzit ne dëshmojnë të kontërt. Si të pa ishtë një njëri në rrugë, dëshmojnë që është i mirë. Po nëse a i tash bën runa zëtë në i haram, në i të keqe, pas ta i gjykonë. Jo me thonë, kajtë është i keqë, po si kjo vepër e tina është i keqë, dhe distancohem prej kësaj vepër e ti. Jo kajtë është me gjujtë vlonë, po e kun pa me birë ndorë, po e ke pa, që ka obua, ka kris kja meti. Haram është, po një haram është, a i ka nështë edhe tira të mira, pse vesh një pja këshyrë, na distancohemi prej që asaj që për bënë, prej që asaj pjes alkoholike, a mo nuk distancohemi prej punëve të mira që i ka, nuk distancohemi prej asaj që është në radhen, turmen e muslimanve, Allahu na ndihmoft edhe na lehtësoft, edhe na mundsoft me fut gëzimin në zemrat e besimtarëve. E në radhë të parë, në zemrat e më të dashurve ton, në nënkomtë të cilve është xheneti jon prindërve ton. E pastaj ata që vinë pas ty në një nga një. Allahu na mundsoft çdo ditë me qenë shkaktar se me disponu dikën, e mos në bofë shkaktar se bep me idhnu apo me, me mërzit dikën. Pastaj pejgamber alay salatu wa salam tregon se cilat janë punë tjera më të mira pasi të fusim gëzimin në zemrën e muslimanit. Ka thon wa takshifu anhu kurba, edhe t'i ja një në hall, t'i ja largojsh në breng, t'i ja largojsh në musliman. E ka një problem me grue, e ka një problem me fmi, merë e pje një kafe, merë e pje një qaj, thua vëllaj ndëruar, dhe i respektuar, po dhe ne kam probleme, edhe kejtë kemi probleme, lëshope e ka dale, mos u gotë, mos u ndojme një herë, vesh me fjallë, vesh me fjallë t'i a alargon një brenga po një halë, se kanë nevoj njerëzit vesh me fol me për përshka jënë të psikologa, për përshka jënë disa psikiatra, për përshka jënë disa sociologi, disa hoxalarë, Me shku e vesh me ta ngu halën edhe dertën edhe dosjën, e mbyllë dosjen tonë, e len mes teje dhe zotit edhe ti shka e shkarkon barën se tu ka ngarku një barën shpinën tëne, e s'po kiku ja mja kajt halën dërtit, se s'po të nga kërkush heq. E ti mundov, mundov me relaxu, me qëtësu vlaun tëmë. Pe i punve tjera, fa pe i gameri sallallahu sallam, e u takdi an hudejna, edhe në mëjshmi ja krymi ala borgjin, se nashta dikush ka borgje, e këtë popullin tonë për më për pa borgjës, dima ka se për me borgje, kajtë jemi, Po do borxhet leta, do borxhet vogla me organizue rrethi i ngushtë shoqënia vllazëllako. Fare fisi, pastaj ko nëse është xhamati gjë, i xhamis, më mbledh xhamati i xhamis me ndihmue se dikush po nibor se ona Zot e ka marr rrugën, edhe s'po den as ku ka kryt në përbot, vetë po bredh rrugën rën atje në, në për në për e Evropës, në për nën urat e Evropës, në për metro, vetë shëtitës dinas ka kam shkuar. Po çaj jetu boti këtu marr vllah. A di çka thonë ata kur i kemi taku disa vende? O veç jam mik pe i borxheve se çdo ditë si u çajsha veç problemi borxheve i borxheve. Borgjë. Borxhet janë trona. Po nëse dikush ka marr borxhin për nevojat e veta elementare, për kulum i kok, apo për ushqim, apo për vetëm bashje, apo për shkollim, atëherë do të më ndihmuë. A nëse dikush ka marr për haram e kemi shtir? Kemi që fëllat ty në mjë i thonë, nalë, stëp harameve, po njëherë i këqyrum që që kanë marë borë në halal, Andaj vllazën mund dohoni, më së me nis kështu. Më ia fal ti borxhin. At komunë ty borxh po. Ose am kiti mu borxh, kështu më mirë pe nisi. Po, fal të koft. Wallahi ta kompenzon Allahu ditën e gjykimit po shumë fesh. Shumë fesh. Se na është ashtu që është i ran për ty, për mua është i lehtë. Ndoshta ty të, të shlirojë shumë, a mua nuk nuk më gushta mua hiç me ti fal 100 euro, 500 euro, 1000 euro. Andaj mundanin këtë rafsh, organizohen një satë muni edhe tjeni në shërbim të njënë i tjetërit. E o të të rudu anhu gjua, me a largue kën, urin, me ushqyja të që s'ka me hangër, me i dhonë, ushqim, gjana ushqimorë, vlazen, duhet me sigurue gjdo gjami, jo veç këtu në kryë qytetë, po dhe në përve në tjera, se është e ronë për imamin edhe gjematin me ardikush me lip, bok me lip për shambullë ose me lyp vaj, ose krip, ose sheqer, ose gjonat elementare që ka jënë. Në ku zhine me thonë na jo, Allah, që këtë gjemot, sa zote di sa jemi këtu, me thonë jo, Allah, na nuk kena mundësi me të dihë mua. Po flasë gjithë mund për gjonat elementare, se për luksën se nashtë edhe nuk i kemi mundësit. Pas taj, sape, I gameri, ta i tha pejga meri, sallallahu sallem, ta kaloj ditën, ta kaloj kohën, teci me një temin, i cili ka hale, ka brenga, edhe ti ndihmoj atina me i kryje që të halët, tja lecaj halët e brengat. O është me dashur të kun, se sa të rrithan kitë me zgjidë, një mujë ditë, një t'i kaftë, në bëjullë me zotin temë. Në gjithën në gjamin e vetë, thë për i gamë e alisë të atësë. Me dashën të onë, tha, me a kryje një halën një brengë, me a lecu dikojna, për mua, thë, kjo është me dashur, se sa me unë bëjullë në gjamin, në gjami të vetë, me dine, me unë byllë në t'i kafë, i, kaf, i t'i kafë me u, që me u vetmu me Zotin edhe me u shkut prej njerësve. Para me dërsa se vapë, ka njërë me, me u vetmu me Zotin e vetë, një mujë ditë mësë me pas kontakte me të tjerët. Mirë pa, ma se vapë, ma shumë shpërblimi e ka me jakry e halët e brengat, me ja u letësu njerësve, se sa me unë byllë në t'i kafë në gjami në pejgamberit, alehi salatu o salam. Po edhe me ndalë më lefin, zemrimin, hidrimin, kur monesh me u hakmarë, tha pejgamber, alehi salatu o Kush pra e nalë më lefin, hidrimin, zemrimin, nuk i hakmerit lafët vetë, edhe mërët më ju hakmarë. Që ka ndodhë? Allah u ditën e gjykimit, jem le kalbe hu, nura, jamush zemrën e ti, dritë janë gjërishën zemrën ditën e gjykimit. Allah u në bofë neve edhe juve prej tyne. Pas taj sa pejga mërë, sa selem, aj që ja krynë halët, ja u letësën halët, brengat, borgjët, muslimanve, në ditën kur do të dalin para Allahut. Edhe kur vapa është e madhe, edhe kam të fillojnë më rshit, smundemi mund të stabilizojë. Sabbat Allahu qadamehi yawm ja al-qiyamah. Allahu ja forcon kam e bën stabil çndrueshëm në ditën e gjykimit. Inshallah Allahu na bën prej këtyn e besimtarëve musliman që çito vepra punë që i ka përmend pejgamberi alayhisalatu wassalam i kemi në zemra tona, i kemi në mendjet njëtë tona, veç në shala shka edhe i realizojmë, edhe i zbatojmë. Allahu në ndihmoft, Allahu në uzoft, edhe në bof për njerëzët të mirë, edhe në bof për njerëzët të dashur të kallahu, edhe në bof për atyre që jemi në shërbim të Allahut në ratë të parë, pastaj edhe në shërbim të familjes, në shërbim të muslimanve, ku do që janë ata. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين وافضل الصلاه واتم التسليم على اشرف الخلق والانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Pastaj të nderuar vëllezër besimtar, muslimani gjithmonë është pedagog, gjithmonë është zbatues i asaj që e din. E nuk është demagog vetëm me fol, edhe ne të fillojmë prej këtu prej xhamis, ta ndihmojmë xhamin, ta ndihmojmë xhamatin, ta ndihmojmë njëri tjetrin, sepse sinqerisht edhe seriozisht, edhe ne këtu do si po të them si xhamati i po përballemi me borxhe të shumta të, të cilat i kemi trashëguar nga ndërtimi i xhamis nuk e kemi tash kohën edhe nuk e kemi mundësin kejt me elaboru, po në shala në gjëmatë të tjera në vijim, nëse kena mundësi me falë, sepse gjendja e cila po vjen, ndryshimet e cilat po ndodhin, nuk lanë shumë për të dëshiruar, nuk lanë shumë për të menduar se të të bohët mirë një avë në vijim, po besa dhe shpresej ma vonë në shala të të regulohet gjendja, andaj se cili prejush, në një mnyra po tjetër, leta bën atë argatin e vetë, në shërbim të gjamis në të cilën a e falë namazin, apo e falë gjuman, apo taravit, apo bajramet, se cilë aty ku ka mundësi le të kontribën, Allahu ju ashtoft mirat në këtë botë dhe në botën tjetër, edhe ju shliroft momentet më të fështirat kësa jete, e si kur do të deli për Allahut, kur do të kemi momentet fështira, Allahu ju shliroft edhe ju ndihmoft, Allahu ju shpërbleft. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة يرحمكم الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.